Kjo e diel për besimtarët e krishterë ortodoks është një ditë që sjell ndërmend dhuratat që Perëndia jep njerëzit dhe si reagon njeriu përballë dhuratave të Perëndisë. Perëndia I ofron dhuratat, por kërkon që njeriu t'i vlerësojë ato. Por shpeshherë njeriu nuk vepron kështu. Njeriu shpeshherë jo vetëm që nuk vlerëson dhuratat e Perëndisë, por përkundrazi, përndjek shërbëtorët që Perëndia I dërgon për t'i treguar njeriu vlerën e dhuratave. Madje, në një moment të caktuar, njeriu vrau edhe vetë birin e Perëndis, Jezu Krishtin, pasi nuk pranoi që dhurata nuk ishte e tij, por e Perëndis. Duke jetuar brenda kësaj fryme, njeriu nuk mund të kuptoj atë që e rrethon dhe më e keqja është se përpiqet të bëj pjesë në mënyrë të dhundshme atë që nuk I takon, apo atë që ai nuk e vlerëson. Këtë situatë shohim shpesh në shoqërinë tonë shqiptare ku respektimi I pronës së tjetrit, raporti me pronën e tjetrit, dhe përdorimi I asaj është kthyer në një gangren shoqërore. Ky raport jo I drejt e I deformuar krijon deformime shoqërore, e madje e kthen atë në një përshtjellim total dhe e bën të vështirë komunikimin. Por historia nuk mbetet e tillë pasi Perëndia ndërhyn në historinë njerëzore duke ia marrë njerëzve që nuk vlerësojnë dhuratat e ua jep personave të tjerë, të cilët kanë gatishmërinë, fuqinë dhe predispozicionin për të respektuar dhuratat që Perëndia jep. Kështu ndodhi edhe me popullin e Izraelit, ku Perëndia konstatoi që ai nuk I respektoi privilegjet e Perëndisë. Jo më kot apostull Pavli I referohet Korinthasve, që të qëndrojnë zgjuar dhe vigjilent, të qëndrojnë të palëkundur në besim, që të jenë burrat fort, pasi kështu do të mbajnë gjallë urdhërimet, dhuratat dhe jetën me Perëndin. Por mbi të gjitha, apostull Pavli kërkon dashurinë, pasi ajo është fija lidhëse që bashkon e jep formë marrëdhënies midis njerëzve dhe Perëndisë. Pra, duke krijuar një raport të tillë, njeriu është në gjendje jo vetëm të vlerësojë dhuratën që Perëndia I jep, por e bën të tijën, pasi ai jeton me të. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë përkujtuar me lutje të veçanta një ditë të shënuar, që është martirizimi I Shenjan Pagzorit. I quajtur ndryshe edhe profeti I fundit I beslidhjes së vjetër, Gjon Pagzori e vullosi misionin e tij me martirizim. Ishte Herodi Antipa, ai që e burgosi në fortesën e Makerontes në lindje të detit të vdekur në Jordaninë e sotme, I apreu kokën në atmosferën e një feste të shturur në pallatin e tij. Gjon Pagzori u martirizua sepse pati ngritur zërin dhe grishtin kundër Herodiadës, kunatës së Herodit, që bashkëtonte me të. E ishte pikërisht ajo që duke shfrytzuar bukurinë së bijës Salomes I kërkoi Herodit kokën e kundërshtarit, duke menduar se kështu do t'ia mbyllte gojën për gjithmonë. Gjon Pagzori është padyshim profeti I fundit I beslidhjes së vjetër, I rrethuar me aureolën e lumnisë. Së bashku me Virgjëreshën Mari, Gjon Pagzori është I vetmi shenjt të cilit sipas kalendarit liturgjik I kremtohet jo vetëm vdekja, por edhe lindja. Gjoni, I biri I Zakarisë dhe Elizabetës, kushërirës së Virgjëreshës Mari, predikoi pendesën dhe kthimin e zemrave për të përgatitur kështu ngjarjen e madhe të mbretërisë mesianike, tashmë krejt e afërt. Në shenjë pastrimi nga mëkatet e të lindjes së një jete të re, ai zhyste në ujërat e Jordanit ata që e pranonin predikimin e tij. Ai pagzonte ata. Prej këndej vjen edhe emri I tij, Gjon Pagzori. Ai është profeti I madh që e quajti Krishtin, qengji I Zotit. Ai që shlyen me katët e botës dhe e pranoi mesin e shumëpritur. Gjon Pagzori është dëshmitari I parë martir I krishterimit. Para ardhës I Krishtit, me fjalë me vepra ai na kujton se Zoti na thret në shërbim të tij. Gjon Pagzori është dëshmitari I vërtet, ai që e paguan me gjak pranimin e besimit me Krishtin. E besimtarët janë lutur për atë shpëtim që vjen nga besimi pas një mëdyshje tek Perëndia.